Paralajmërimi të Tauland Ballës ditën e enjte se për Sali Berishën mund të ketë një shpallje nën grata edhe nga Bashkimi Evropian, kryedemokrati ju përgjigj kështu. Nuk kam asnjë informacion të tillë. Bashkimi Evropian di ka që ka një rezolutë të Parlamentit Evropian në të cilën deklarohet se asnjë vendim i tillë s'mund të mirret pa proces gjyqësor. Duke akuzuar kryeministrin Rama se po i vijon lobimet ndërkombëtare kundër tij, Berisha garantoi se ai do e vazhdojë nismën opozitare deri në fund. Asgjë në botë nuk do mundet kur të ndaloj këtë projekt. Ky tren është i pandalshëm. Sa do të loboj Edi Rama, sa do milionen të shpenzoj, e vërteta është që kjo lokomotiv do të nxjerr atë nga pushteti. Të njëjtën përgjigje kryedemokrati kishte edhe kur u pyet për nismat ligjore në parlament të Partisë Socialiste kundër tij, që mund të mbështeten nga deputetët demokrat pro Ali Beajt. Në politikë Sali Berisha nuk është as nga Edi Rama, as nga kërkush tjetër, po vetëm nga këta qytetarë. Kontrata ime nuk ka forcë në botë që të thyej kontratën e Sali Berishës me shqiptarët. Kjo është gjithçka. Nuk ka ligj që mund ta dëmtoj atë kontratë. Ajo është kontrata për Shqiprinë, është kontrata për qytetarin, është kontrata për fitoren. Kjo nuk kam asnjë lloj i impresioni nga këto. Gjatë komunikimit me mediat nga Shkodra, Berisha deklaroi se Partia Demokratike e mbështet protestën e thirrur nga Partia e Lirisë para inceneratorit dhe se njëkohësisht po bëhet gati për protestat e mëdha kombëtare.